Bijtë e mi, Shqipëria për të cilën ngrita shpatën nuk ishte vetëm tokë e male, por besë, gjak dhe nder. Sot nuk ju kërkohet më të dilni në luftë me armë, por me dije, me punë e me dashuri për vendin tuaj. Mos harroni se liria nuk është dhuratë, por amanet. Ajo kërkon trimëri në mendje, ndershmëri në punë dhe bashkim në zemër. Mos u ndani në parti, por bashkohuni në atdhe. Mos kërkoni fajin tek tjetri, por niseni ndryshimin nga vetja. Shqipëria është e bekuar me diell, me male e me det. Por më e bekuar do të jetë kur çdo shqiptar të kujtojë se lavdia e kombit nuk qëndron në fjalë të mëdha, por në veprat e përditshme. Mbani gjallë gjuhën, kulturën dhe nderin. Sepse kush humbet këto, humb shpirtin e kombit. Unë luftova për një Shqipëri të lirë. Ju luftoni për një Shqipëri të drejtë, të arsimuar dhe të bashkuar. Flamuri që ngrita nuk ka ndryshuar, i kuq me shqipen dykrenare. Ndryshoni kohët, por jo dashurinë për atdheun.